Më duaj dhe mos më bërtit kur, Alvisa e përputhen në lidhje të re me ish konkurrentin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Alvisa Qari është një nga ish konkurrentët që hyri në Përputhen, që në fillim të këtij sezoni dhe sigurt është që do të mbahet mend përgjatë. Publiku rrëmbyen nga historia e saj me ishin Hysenin, I cili më pas u bë pjesë e Përputhen, dhe kjo solli një mori diskutimesh e përplasjesh. Më pas Alvisa doli çift me bashkimin nga emisioni Dashurisë, një lidhje që përfundoi në më pak se një muaj. Tani Alvisa nuk është as me bashkimin dhe as me Hysenin, por mund të jetë me Argjendin. Argjendi është gjithashtu një nga ish konkurrentët e parë që u bashkua sezonit aktual, dhe tërfulloj vajzat me aventurën e ti dhe historit e shkurtra me Ridvanën. Mirë po dia Alvisa ka publikuar një video me Argjendin të cilit, gjithmonë në kontekstin e videos I kërkojnë që ta doj, ti bëj qefin dhe të mos I bërtas. Mbase është thjesht një video humoristike, por ku I dihet, mbase jam bashk me që janë të dy beqar tashmë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve me madhe në rajon.